zgjidhim të rikët ushtrit. Gjeni vlerën e shprejes. 3 në fuqit të 3, shumëzim 3 në fuqit të 4, pjestim 3 në fuqit të 5. E shkruajmë dhe një shpreje, pra 3 në fuqit të 3. Shumëzim 3 në fuqit të 4, pjestim 3 në fuqit të 5. Për një problem e kësa shprejë, ne mund të zbatojmë dhe titë që ka në këto fuqi. U shumëzojmë dy fuqi me bazat i njëta, i mblidhim eksponentet, pra vejmë në bazën, edhe eksponentet mblidhen. Atere, kjo do t'jete e barabartë me 3 në fuqi 3 plus 4. Pjestim, dhe pojdem si që është 3 në fuqi 5. Edhe njërë barës. Tani, 3 në fuqi 3 plus 4. 3 plus 4 bëjnë 7. Atere do dalë 3 në fuqi 7. Pjestim, 3 në fuqi 5. Tani, këtu kemi për pjestuar 2 fuqi me të njëtën bazën, pra baza është 3, kurse eksponentet janë të dyshëm. Atere, kë heresi do tjetë një fuqi tjetër me po atë bazë, pra baza do tjetë 3, kurse eksponenti do tjetë me diferencën, pra kur pjestojmë, izbresim këta 7 minus 5. Ose barës 3 në fuqi të dytë. 3 në fuqi të dytë e barabart me 3 herë 3, për 2 faktor, barabart me 3 herë 3 barës me 9. Atere vlera e asaj shprejës parë, kësa, qenë ka e barabartë me natë. Të rindjejmë dhe vlerë me kësa shprejës tjetër. Pra shpreja tjetër është 5 në fuqit të 3, e gjitha në fuqit të 4, pjesti 5 në fuqit të natë. Dhe kjo barës. Tu kemi për të ngritur në fuqi një fuqi. Për të ngritur një fuqi në fuqi, vjet pa jo bazë dhe eksponentet këtu shumëzohet. Pra kjo do tjetë e barabart me 5 në fuqi 3 her 4. Pjestim, këtë pojlem si qashtë, 5 në fuqi 9. Edhe njërë barës. 5 në fuqi 3 her 4. 3 her 4 bëjnë 12. Këshu që, kjo do dalë 5 në fuqi të 12. Pjestim, 5 në fuqi të 9. Edhe këtu kemi përpjestuar 2 fuqi me të njëjtën bazën, baza është 5, kurse eksponentet janë njëri 12 dhe tjetër 9. Në këtë rast, do kemi 5 në fuqi 12 minus 9, pra zbritën eksponent. Edhe njërë barës, 5 në fuqi 12 minus 9, bëjnë 3. 5 në fuqi 3 është barabart me 5, shumëzim 5, shumëzim 5, pra 3 faktorë të barabart me 5. 5 e 5 bëjnë 25, e 5, 1 tip e 25. Pra përfundimisht, vlera e kësaj shprehje është 1 tip e 25. Kaq pra në lidhje me këtë ushtrim.